Sot shkencëtarët, nëse e dini, çfarë kanë thënë, thotë e kemi zbuluar që hekuri, thotë, nuk është element i tokës, element përbërës i tokës. Është diçka e huaj ardhur në tokë, por ne nuk e dim se si ka ardhur, si është përbër, si është përzier me metalet e tjera kështu me radhë. Allahu xhelle xhelalu thotë Kur'an, "Wa anzalna al-hadid", ne zbritëm hekurin. Atëherë ke me gojën plot i bindur me zemër dhe besim të madh. Shko dhe thuj të tjerëve, a nuk i dini se kanë ka zbritur hekuri? Ja ku thotë Allahu xhelle xhelalu, para 1400 vjetëve ne kemi zbritur hekurin, i cili është, dhe më thënë, ka dobi në çështjet e luftës. Mi fjalë, gjithë makineria ushtarake sot e gjithë botës, pikërisht mbështetet e hekuri. Ua me nafi u linnasi, po ashtu ka dhe dobi për njerëzit në jetën e tyre të përditshme. Prandaj dhe Allahu xhelle xhelalu e zbriti hekurin. Nuk e dini o njerëz, atëherë dëgjoni se çfarë thot Allahu xhelle xhelalu në Kur'an. Ky do të jetë mesazhi i muslimanit për njerëzit e tjerë.